E kam pasur nënën me një sy. Shumë e kam urrejtur, sepse më vinte në situatë të pavoliqme. Punonte si gjellëbërëse në shkollë për të na ushtyer. Njëherë, kur isha në shkollën fillore, erdhi për të më parë. U shtanga nga pikëllimi, sepse nxënësit filluan të më thonin: nëna yte ka vetëm një sy. Atëherë dëshiroja që mos të jemi gjallë e që nëna ime të zhdukej përgjithmonë nga jeta ime. Ditën tjetër, plot pezëm, i thash: përse me përqesh? Përse nuk vdes? Por ajo heshti, nuk thoshte asgjë. Nuk kisha vëmendje fare në ndjenjat e saj. Dëshiroja të ikja nga shtëpia përgjithmonë. Mësoja mirë dhe fitova stipendin për studim në Singapur. Shkova atje, studiova, u martova, bleva shtëpi, më lindën fëmijët dhe isha i lumtur në jetë. Por, një ditë, erdhi nëna ime për të më vizituar, sepse me vite nuk më kishte parë e as nipërit e saj nuk i kishte parë. Kur hapi derën time, fëmijët e mi filluan të qeshin. Përtita: si ke mundur të vish për të më friksuar fëmijët e mi? Humb, largohu, nuk dëshiroj të të shoh më kur. Krejt e qetë tha: ma bën halal, si duket e kam habitur adresën. Dhe u zhduk. Një dit më erdhi një letër nga shkolla për një takim familjar. Kënjeva bashkëshorten dhe i thash se kam udhtim zyrtar. Pas takimit, shkova në shtëpinë e vjetër ku kemi jetuar, thjesht nga kureshtja. Qinjet më lajmëruan se nëna më kishte vdekur. Nuk lëshova pik loti. Më thanë se ma kishte lënë një letër. E hapa. Djali im i dashur, mendova gjatë për ty. Ma bën halal që erdha në Singapur dhe i friksova fëmijët e tu. Isha e lumtur kur dëgjova që do të vije në takim, por nuk munda të ngrihesha nga krevati për të parë. Ma bën halal që në disa raste të kam sjell në pozitë të palakmueshme në jetën tënde. A e di që kur ishe fëmijë ke pësuar aksident komunikacioni dhe patë humbur syrin? Unë, si çdo nën tjetër, nuk kam mundur të lë të rritesh me një sy. Andaj, ta dhurova syrin tim. Isha te e lumtur dhe krenare që fëmiu im mund ta shoh botën me këtë sy. Me dashuri, nëna yte.